kanë kaluar më shumë se 2 vjet që tërmeti shembi spitalin e Laçit. Rreth 70.000 banor kanë mbetur pa shërbim spitalor. Afatet për përfundimin e punimeve të spitalit të ri nuk janë respektuar. Duhet ishte gati qershorin e vitit kaluar. 70.000 banor të Kurbinit vazhdojnë të mbeten pa shërbimet spitalore të ofruara në Kurbin. Punimet për rindërtimin e spitalit të Laçit kanë nisur shumë vonë, nga që duhet të kishin nisur edhe më përpara, duke marrë parasysh rëndësinë që ka një spital për një qytet apo për një komunitet. Por ne nuk e dim akoma se sa do të zgjasin këto punime. Kur do të përfundojë ky spital i cili ishte lajmëruar që do të përfundonte brenda një afati 4 mujor? Thonë se do të përfundojë, por drejtë banorët ndihmën e parë po e marrin në Laç, tek ambientet e një qendre humanitare që janë përshtatur në urgjencë, ndërsa për shërbimet më të specializuara detyrohen të shkojnë në Lezhë dhe Tiranë. Vizitat e këto? Ne i bëjmë edhe këto edhe në Lezhë. Po shkojmë se këto është një grup më i vogël, kurse Lezhë është më zgjerome. Si grup më i vogël? Mjekësh. Mjekësh. Shefi i urgjencës të spitalit të Laçit, që po shërben tek ambientet e qendrës së bamirësisë, thotë se pret me padurim të jap ndihmë të sëmurëve në spital. Mu sikur më thuhet që do të fillosh nesër te spitali, unë do të kërkoja jo të filloj sot. Pra kemi një padurim. Punimet për spitalin e Laçit nisën në shkurt të vitit kaluar dhe duhet të përfundonin pas 4 muaj. Siç duket nga pamjet, struktura bazë ka përfunduar, por jo punimet e brendshme. Ministria e Shëndetësisë për ndërtimin e spitalit ka alokuar një fond prej 300